Vëllezër, Islami jo vetëm që e urdhëron njeriu që të respektojë prindin e tij, por edhe nëse ky prind është prej jo besimtarëve. Pra dikush është I sprovuar dhe ka prindin e tij jo musliman. Edhe pse është I tillë, prap Islami e urdhëron besimtarin që ta respektojë prindin e tij, ti bindet atij vetëm nëse ky prind e urdhëron që të mohojë Zotin, apo të braktisë besimin, apo vlerat, në këtë moment nuk mund t'i bindet. E refuzon këtë gjë, po në mënyrë të bukur dhe duke treguar edhe moral dhe edukat, duke mos e zbatuar këtë urdhër, sepse ky urdhër është në dëmin e tij dhe gjithashtu të prindit të tij. Prandaj Zoti Gjallëxhelalu neve na tregon në ajetin Kur'anor kur thotë: "Nëse ata thotë prindrit, orvatën që të më shoqërosh mua në adhurim diçka për të cilën ti nuk e dieni, pra, nëse këto prindër të urdhërojnë ty që ti të jesh I lutar pagan jo musliman, dhe ti nuk ke dituri për këtë, thot Zoti Gjallëxhelalu, mos I dëgjo. Në këtë rast, ti nuk mund t'i dëgjosh duke respektuar fjalën e tyre. Jo, por sillu mirë me ata në këtë jetë, thot Zoti Gjallëxhelalu, dhe ndiq rrugën e atij që orvatet tek unë, thot Allahu, me devotshmëri. Pastaj, tek unë do të jetë kthimi dhe unë do t'ju lajmëroj për atë që keni bërë. Pra Zoti Gjallëxhelalu po na tregon edhe pse prindit janë të tillë, që dikush është I sprovuar, ti respektoje. Po sa I përket çështjes besimit në këtë rast, nëse ata të urdhërojnë të në kundërtën e besimit, këtu nuk e respektojmë, por patjetër që do sillemi mirë dhe do të kujdesemi për ta, sepse kjo është një detyrim I domosdoshëm dhe që e shoqëron njeriu derisa ai përsakoi ka prindit gjallë.